Kryeministri i Kosovës Albin Kurti në një intervistë për gazetën prestigjioze gjermane Süddeutschen Zeitung ka folur për ngjarjet në veri të Kosovës dhe qëndrimin e perëndimit ndaj Prishtinës dhe Beogradit zyrtar. Ai ka mohuar akuzën e Washingtonit dhe Bruxellit se ka qenë qeveria e Kosovës që ka nxitur tensione në veri të vendit, kur ka vendosur që të dërgoj 4 të zgjedhurit komunal në ndërtesat bashkiake, të shoqëruar nga forcat speciale policore. Siç shkruan gazeta gjermane, Kurti gjithashtu ka akuzuar partnerët perëndimor për naivitet në trajtimin e Beogradit, duke e quajtur veten kryeministër parimor. Kjo intervistë e kryeministrit të Kosovës vjen pas një serie shkrimesh të shtypit ndërkombëtar, në të cilat Kurti përshkruhet si kryeministër kokfort, teksa dhe theksohet se fal ti, miqësia e Kosovës me perëndimin tani është vënë në pikpyetje. Kurti dhe në një intervistë të mëhershme për The Guardian i kishte cilësuar deklaratat e sekretarit amerikan të shtetit Anthony Blinken si naive pas kritikave që kuj fundit i kishte bërë qeverisë Albin Kurtit.